Mirëmbrëma, sot do flasim për një degë e cila në fakt është motori i ekonomisë shqiptare, i një ekonomie e cila po fillon të gjejë veten në kapitalizëm. 35 vjet mbrapa, mezi po gjejmë veten në kapitalizëm. Në fakt kapitalistët shqiptarë që veprojnë me një mendësi perëndimore janë të rrallë në Shqipëri, sidomos në fushën e turizmit. Janë njerëz të cilët në një farë mënyre kanë bërë ndonjë farë leku dhe pastaj thonë hajde bëjmë një hotel që të fitojmë rehat. Por pastaj del që ky hoteli nuk është aq kollaj i menaxhueshëm. Është një industri e cila kërkon profesionistët e saj. E megjithatë në Shqipëri disa ia kanë dalë. Disa janë të mëdhenj, të cilët natyrshëm mund të konkurrojnë në botë, por unë mendoj që kam këtu më të madhin e tyre. Kam këtu zotin Fatos Çernici. Fatos, mirëmbrëma, mirë se erdhe. Faleminderit. Kënaqësia ime që të kam këtu. Atëherë, jeni një industri e cila tani ne do flasim se sa keni arritur, ku jeni në stadin aktual, perspektiva, po jam kurioz ta di si e ke nisur, më saktë unë e di, po dua që ta di publiku si e ke nisur. Turizmi është, do ta themi këtë gjë që në fillim që është themeli i ekonomisë shqiptare, tashmë po e kuptojmë se më parë nuk e kemi ditur, po dhe po flasim për një periudhë jo më shumë se 12-13 vjeçare, domethënë në si bie, domethënë në 2012-13, domethënë ne kishim atë turizmin patriotik, i cili ishte pothuajse kur bëja kalkulime në fund që dalë 0-0, vetëm se kishte xhiruar ca lekë, por nuk flitësh më as për turizm, as për gjë. U bë gati më shumë se 13 vjet, domethënë që turizmi shqiptar është futur në shinat e një turizmi të organizuar dhe profesional, do të thoja unë. Kjo, domethënë që fati jonë, domethënë që ne na ofruan kompani të huaja europiane të cilët kanë një super eksperiencë në fushën e turizmit dhe njihnin shumë mirë ata dhe duke na bërë ne partner, ne ishim detyruar të ndiqnim linjën e tyre dhe sepse përveç se kishim një detyrim kontraktual që ai ishte kushtetuar një marrëveshje me kontratë me njëri tjetrin, por ishte do diskutohesh nëse ne do devijonim nga kjo lloj kontrate, atëherë do kishim shumë shumë të vështirë që ne të kishim vazhdimësi. Por jo ne si FAF, po të thënë të gjitha ato hotele që janë ende të shëndetshëm, domethënë në fushën e turizmit, kanë qenë shumë strikt, shumë stoik te pjesa e kontratave që bëmë me kompanitë e huaja dhe jemi këtu ku jemi sot, domethënë që themi se nuk po them se kemi bërë hatan, por dhe duhet ta themi këtë që nuk e kemi lënë çdo gjë fati. Fati jonë ishte që ata erdhën dhe pjesa tjetër. Shiko, fati ishte që erdhën, po edhe fati që gjetën ca që kuptonin gjuhën e tyre. Po, patjetër, sepse si është ajo shprehja që dhe kishin përultësinë që të mësonin. Fati asnjëherë, fati Kjo është apo jo? Po, kjo është. Fafa. Fati nuk është asnjëherë i sigurt, por me punë, domethënë arrim atë, nëse ti, domethënë pranon sfidat, pranon gjitha kushtet që ka një marrëveshje, arrihet, domethënë sigurisht që arrihet dhe ne kemi arritur në bazë të një Me sa dhoma e fillove? Unë kam pas fillimisht me 60 apartamente të cilët nuk po më shitshin, filluam atë, filluam me 100 dhomat e para, Mel Holiday. Tash ti po kujton në Vlorë që të bëjnë këtë, që nga po s'u shitën apartamentet. Po, pastaj ishte ajo ishte momenti i parë, thash ishte. Ti e ke nuhatur i pari. Ishte, por ajo që nga 2002-shi deri në 2016 që hapa Fafa Premium për shembull, që është një periudhë goxha e madhe, ne unë nuk e domethënë e kisha ndarë mendjen që do bëj hotel, edhe pse kisha oferta për ta shitur ashtu në atë gjendje për të bërë apartamente përsëri, domethënë nga dëshira që kisha që patjetër kisha një hotel dhe Fafa Premium ishte hoteli i parë imi, por një vit më përpara Fafa Premium bëm atë që thamë që ato apartamentet i kthyem në dhoma dhe ajo filloi një vit përpara sepse ishte më e lehtë. Kurse Fafa Premium është themeli i vazhdimësisë së hoteleve Fafa, është një farë mënyrë krenarie, është ajo, është fëmija i parë. Fëmija i parë, domethënë që edhe mendoj që domethënë ka qenë, siç thash, ka qenë gjithçka e vështirë, por e konsideruam veten domethënë që kishim bashkëpunëtor, partner shumë serioz, domethënë që ishte vlerë për ne që ata na besuan se ishte edhe marrëdhënie besimi. Më bëri përshtypje, Fatos, unë kur erdha në maj erdha, në mos gabohem, te ty, dhe jo në po në maj erdha. Dhe e pash plot, ti e kishe plot, ndërkohë që në ca qytete tjera akoma po lyenin ato restorantet po lyenin, ti ishe futur me ritëm të plot dhe Kisha gjitha dhomat e zëna. Sa dhoma ke aktualisht? Unë kam rreth 1000 dhoma, por dhe përpunoj gati 2000 turistë, domethënë në ditë unë punoj përpunoj 2000 turistë. Thashë që fati im është që përveç kontratës të garancisë që kam me të huajt, Fafa ka bërë një farë emri dhe në në, në prill, maj dhe dhe në tetor sivjet, domethënë do kemi disa aktivitete ndërkombëtare, të cilët më kanë bërë mua që domethënë duke qenë sepse nuk flitet ajo që e kemi kuptuar që fillim nuk funksionojnë më hotelet me 100 dhoma, 120 dhoma, 150 duan struktura të mëdha që të funksionojnë gjatë gjithë vitit, sepse ka ardhur është koha e faciliteteve, nuk mund të vijë njeriu se plazhi, hoteli, dhoma e gjumit janë shumë pak, domethënë për një turist. Turisti do facilitet, do do të argëtohet, do të ketë pjesë argëtimi, do do ku di unë kids club-e, do argëtime pafund për fëmijë, për bilardo, të gjitha lloj do njeriu të gjej turisti të gjejë të gjitha ato që ai dëshiron brenda strukturës. I ke krijuar, këto i ke krijuar. Patjetër dhe nuk do ambient do unë kam sallat minus, e kam 800 850 metro, 1000 metro që janë të mjaftueshme se të bësh një kampionat vjet kam pas kampionatin europian të shahut për të rritur, domethënë kanë ardhur gati gati 30 ish kampion dhe kampioni i, i Europës, i botës dhe u bë duhet të jetë patjetër domethënë që të ke, kishim 1000 uh, ulëse, një, domethënë gati 500 tavolina, domethënë i bie 1000 ulëse që kanë marrë pjesë në një kohë që kanë zhvilluar aktivitetin. Kështu që do salla pa fund. Ajo që themi gjithmonë që s'e kuptoj asnjëherë që gati 30% e hotelit duhet të jetë për facilitete, sepse ne bëjmë vetëm restorantin dhe komplet atë lart. Këto gjëra domethënë sigurisht që duan një farë eksperience që të kuptohen, nuk kuptohen menjëherë, sepse të gjithë kemi tendencë të bëjmë sa më shumë dhoma, por duan edhe ambiente argëtimi pafund. Domethënë 30% e gjithë hotelit. Këtë këtë ma thon, këtë ma thon këta sipërmarrësit vlonjat, vijnë këtu thonë, por turistët nuk kanë vende dëfrimit, nuk kanë vende ku të kalojnë kohën, sepse në fakt shumica e hoteleve janë kaqe, 25 dhoma, 30 dhoma, 40 dhoma, janë të rrallë përveç një grupi që ka, ka disa hotele. Po edhe ai ka të shpërndara, nuk arrin të krijojë këtë dëfrimin, ndoshta. Është, thashë dhe njëherë, pa krijuar facilitete ne do ngelemi aty ku jemi. Nëse ne pretendojmë që të sjellim turistë elitar, domethënë që të paguajnë dhe më shumë, duhet t'i bëjmë më shumë shërbime, më shumë facilitete. Këto janë dy, më shumë argëtime, që se do quajmë në gjuhë. Ndërkohë ti ke edhe një pishinë të mbyllur, apo jo? Patjetër, këto janë, nuk mund të funksionojë hoteli në qoftë se ti nuk ke SPA, e do me të gjitha spa, fitness, kids club-e, janë të domosdoshëm sepse janë minimale për të funksionuar një hotel, domethënë që pak argëtim, se çfarë do bëj një turist nëse ti pretendon që ta bësh turizmin gjithë vjetor. Po dhe në tetor se fillon prishet koha, domethënë janë të domosdoshme ambientet argëtimi. Ky është.